Mësuam se Rovena Steva ka përfunduar realizimin e këngës Më të re në bashkëpunim me reperin Toni. Ata së shpejti do të sjellin edhe videoklipin e këngës Vetë më thej të dua e përpunuar në studion e Hekuran Krasniqit. E përveç muzikës, çka po vjen tjetër në tregun ton? Pasi që jemi mësuar në Kosovë të prodhohen vetëm filma aksion e komedi, kinematografisë tonë do i shtohet edhe një film i zhanrit horror. Ky film do filloj të realizohet në vitin 2015 nga Dion Ventres dhe shtëpia filmike Kauni Speto Group. Edhe pse producentët dhe skenari janë kanades, filmi do të jetë në gjuhën shqipe dhe me aktor shqiptar. Pasi do të gjirohet në Kosovë, ata kanë vendosur që edhe ekipin realizues të këtij filmi ta gjejnë këtu.